Gjyqtar të tjerë kanë zgjedhur të qëndrojnë përballë me krimin dhe janë goditur për shkak të rezistencës së tyre. Disa janë eliminuar nga mafja e pronave, por deri më sot nuk ka asnjë autor të këtyre krimeve mbi drejtësinë. Jemi përtej Adriatikut, në Palermo të Italisë. Këto pamje të rënda, për sicilianët janë sot e kësaj dite, simboli brutalitetit të mafjas. "23 maj vitit 1992 shërben si moment kujtese për një luftëtar të madh të drejtësisë, që i qëndroi përballë mafjas. 27 vite më parë, u mbi jetën gjyqtari Giovanni Falcone dhe për krah tij vdiqën bashkëshortja dhe 3 shoqëruesit. Plot 500 kg eksploziv shpërthyen buzë autostradës në periferi të Palermos. Një sasi kaq e madhe eksplozivi do të mjaftonte për të rrafshuar disa kulla të larta. Ky ishte mesazhi që dha mafja për të eliminuar njeriun ikon të drejtësisë. Falcone dha frymën e fundit në krahët e mikut të tij, prokurorit Paolo Borsellino. 57 ditë më vonë, një makinë bombi merr jetën Borsellinos dhe 5 shoqëruesve të tij. Këta dy njerëz janë sot simboli qëndresës dhe luftës kundër krimit të organizuar. Ne nuk e kemi një Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino. Një nga intervistat më të mira që ka marrë në karrierën time me Pierluigi Vignin, prokurori kombëtar i antimafjes italiane, pasardhësi i Giovanni Falcones, tha që drejtësia shqiptare do të kuptojë dhe do funksionojë vetëm atëherë kur brenda drejtësisë të ketë viktima të bëra nga krimi i organizuar. Me këtë frazë do të thoshte që këtu nuk ka luftë dhe nuk ka betejë midis njëri nga drejtësia shqiptare dhe nga ana tjetër krimi i organizuar. Në 29 vite, në Shqipëri kemi një gjyqtar të vrarë, 2 avokat dhe shoferin e një prokurori të përgjithshëm. Përballja me krimin e njerëzve të drejtësisë asgjë afrohet asaj të kolegëve sicilian. Në këtë dokumentar, ne do të sillim të gjitha rastet e sulmeve ndaj njerëzve të drejtësisë. Një pjesë atentateve janë për shkak të detyrës, por nuk mungojnë rastet për mpleksje me botën e errët të krimit. Në maj të vitit 1996, ku vendi ishte i trazuar nga firmat piramidale, sistemi drejtësisë provon tronditjen e parë të fortë. Personat pa njohur spërkasin me lëndë djegëse dhe i vënë zjarrin banesës së prokurorit Bilbil Mete në Pogradec. Fatmirësisht, ai dhe familjarët nuk pësojnë asgjë. Mesazhi ishte i fortë. Tashmë njerëzit e drejtësisë nuk kishin imunitet përballë krimit. Prokurori Bilbil Mete që i kanë ndjekur shtëpinë në Pogradec, ajo ishte tamam betejë me krimin. Filluam të kuptojmë që prokurorët dhe njerëzit e drejtësisë nuk ishin më të sigurt, domethënë siç ishin para ndryshimit të sistemit. Mete ka shërbyer si drejtues etusie në periudhën e komunizmit. Fakt ky që ka ekspozuar atë përballë sulmeve politike. Ai është babai i Ervin Metes, aktualisht drejtori i autoritetit të mbikëqyrjes financiare dhe dikur zëvendës ministër në qeverinë Rama. Familja Mete rezulton me pronë atë që njihet si zona e luksit, Gjiri i Lalzit. Në vitin 2007, Ervin Mete ka bler aty një truall prej 500 metra shkatror. Zoti Mete është një personalitet në prokurori. Jam i bindur që zoti Mete është një prokuror dhe vazhdon të jetë një prokuror që nuk është përgjuar për mungesë profesionale ose për histori që lidhet me pastërtinë e figurës. Sa kohë unë kam mbuluar institucionin e prokurorisë, më rezulton një nga prokurorët më të ndershëm, një nga prokurorët që me mundësitë që kishte Shqipëria i ka vënë gjoksin punës. Mete ka pësuar nga krimi ordiner edhe 2 herë të tjera. Në vitet 2007 dhe 2012, ati janë ngrabitur makinat private. Jemi në nëntor të vitit 1996. Tirana trënditet nga një shpërthim i fuqishëm në qendër të qytetit. Një sasi e madhe tritoli shpërthe në derën e një apartamenti në katin e 5 të një pallati, tek zona e ushtarit të panjohur. Paniku ishte i madh. Objektivi i sulmit ishte banesa e një gjyqtari.
ishte sulmuar familja e Prel Martinit, kryetarit të gjykatës apelit në Tiranë. Fatmirësisht, nuk pati viktima. Presidenti i kohës Sali Berisha nuk do të vononte shumë t'i vishte ngjarjes pistën e tash të quajturit terrorizëm i kuq. Këtë konkluzion ai e lidhte me dënimet e ashpra që Martini kishte dhënë në atë periudhë për ish zyrtar të Partisë së Punës. Martini ishte një gjyqtar i besuar pranë të djathtës, i emëruar nga Berisha në atë post pas një karriere 5 vjeçare si gjyqtar në Shkodër. Ai ishte atakuar jo pak për vendime dhe qëndrime të skajshme politike dhe cilësoi si njeri i bindur ndaj pushtetit. Opinioni publik, media e konsideron të afër partisë ishte në pushtet në atë kohë. Dhe nuk është se nuk ishin të drejtë, domethënë. Në atë periudhë, Martini binde në sy si një prej gjyqtarëve që shumë shpejt u bë pjesë e pronarëve në zonën e ish-bllokut me një vil. Një vit pas atentatit, në shtator të vitit 1997, presidenti Recep Mejdani do ta shkarkonte Prel Martinin nga detyra. Dora e krimit nuk do të kursente as prokurorët e ndershëm. Në korrik të vitit 1997, kaosi mbizotronte në rrugë. Burgjet ishin hapur dhe kriminalë të rrezikshëm qarkullonin lirshëm. Në qytetin e Korçës, më kujtohet jo vetëm që fituan lirinë dhe dolën, por nuk i bën jetë të tyre, por vajtën te shtëpia e një prokurore dhe qelluan me armë për të masakruar gjithë familjen. Aty ka vdekur një person dhe prokurorja Ledina Riza, që për mua është një heroin, domethënë vetëm Zoti e ka shpëtuar. Në atë ngjarje do të plagosej vjerri i saj. Për disa minuta, familja mbeti në kurth pasi e kishte të pamundur të dilin në rrugë. Autorët nuk u zbuluan kurrë. Ledina Riza është pjesë e prokurorisë së Tiranës. Pas asaj ngjarje, ajo ka mbajtur një profil të ulët dhe nuk është dëgjuar në raste të dyshimta. Është vajza e aktorit Riza të Korçës. Absolutisht jam i bindur që rasti i Ledinës është rast që vjen për arsye të funksioneve të saj si prokurore. Jam i bindur. Ledina është një prokurore që nuk ka komunikime me element kriminal, figurë pasta morale, profesionale, etj. Në vitin e mbrapsht të 97-s, krimi kishte marrë zemër përballë njerëzve që luftonin. Një mbrëmje, shtëpia e prokurorit Arqile Koça në Linz rrethohet nga personat armatosur që hapin zjarr me armë. Fatmirësisht, askush nuk mbeti i lënduar nga kjo ngjarje. Veprimet hetimore nuk nxorën asnjë emër konkret për autorin e këtij sulmi të armatosur. Këto ishin, si të thuesh ato, sinjalet e para që do goditeshin njerëzit e drejtësisë. Nuk u mor vesh dhe nuk u zbardha asnjëherë, se kjo është çudia, më njerëzit e drejtësisë nuk zbardhin çështjet e tyre. Domethënë kjo është ironia më e madhe. Arqile Koça ka qenë kandidat për prokuror të përgjithshëm. Sot, ai nuk është më pjesë e sistemit, pasi ngeci në rrjetën e vettingut. Prokurori nuk justifikoi dot pasurinë e përbërë nga disa apartamente, garazhe, por edhe 2 banesa në zona turistike. 1 në 3 gjyqtar me 250.000 euro, një gjyqtar i tillë nuk e lufton krimin organizuar. Përkundazi ai ka fituar nga krimi organizuar. Ne kemi gjyqtarë prokuror me nga 20-30 shtëpi. Ai nuk quhet luftëtar ndaj krimit organizuar. Në vitin 1997, në Tropoj, kishte marrë rrugë një zinxhir i gjatë vrasjesh. Në muajin dhjetor, prokurori të Bajramcurit, Petrit Cengu, i vendoset një sasi e madhe tritoli në derën e banesës. Shpërthimi ishte i fuqishëm, por fatmirësisht nuk pati viktima. Mesazhi ishte i qartë për prokurorin Cengu dhe çdo zyrtar të sistemit. Ngjarja nuk u arrit të zbardhej kurrë. Një nga arsyet pse ngjarjet e hetuara për 97-ën dilin pafajshëm, persona kishte se s'kishte vënë ngjarje. Tani a mund të hetosh normalisht një ngjarje kur s'ka vënë ngjarje? Shteti ishte në zbatisë, po të rikej nuk e komandonte më shoqërinë, nuk e drejtonte dot, nuk e kontrollonte dot territorin shqiptar.
Deri tani kemi folur për atentate, ku nuk ka patur viktima por vetëm dëme materiale. Por në 21 shkurt të vitit 1998, drejtësia merr goditjen e parë serioze. Kleanthi Koçi, kryetari i dhomës kombëtare të avokatisë, ish gjyqtar dhe një prej njerëzve më autoritar në jurisprudencë, bëhet viktimë e një atentati në qendër të Tiranës. Në sheshin Skënderbej, shumë pranë atij që njihet si 15 Kaçi. Dikush i afrohet, i thot diçka dhe qëllon 3 herë me pistolet në trup. U takuam dhe do të qenë ora 10, diçka më shumë, rreth orës 10. Kur ndashim, me qenë se shpiti kishim po aty afër, edhe Kleanthi i shkrete kishte aty i ndjeri, edhe unë e kisha hapër shpinë. Dhe unë ndam në drejtime si pas shpis. Mbaj bënd që pa shkuar në shpi, më kanë ardhur ca çuna të ri dhe më kanë thënë ore Kleanthin e goditën me pistolet. Nuk kishte ndonjë shqetësim, nuk po thuj se 90% të çështjeve ne i ndiqnim bashkë unë me të dhe dia dhe problematikën e tyre, nuk kishte ndonjë konflikt. Koçi i mbjeton sulmi dhe për 3 javë merr mjekime në spital. Aty ai është pyetur nga hetuesit dhe se Koçi e kishte njohur autorin, por kishte deklaruar se do të fliste pasi të dilte nga spitali. Ai u vra në mes të qytetit Tiranës, në afërsi të hotelit 15 Kaçit, u vra në kushte që ka patur thonë njerëz rreth rrotull ti, rreth në atë vend ku është vrarë ai, edhe që për fatin e keq, asnjëherë nuk u gjet, nuk u zbulua, nuk u tregua, nuk u tha për vrasjen e tij asgjë me rëndësi. Gjendja e tij shëndetësore u përmirësua ndjeshëm. Madje ai u ngrit në këmbë. Nuk dihet se në çfarë rrethanash u vendos që ai të nisej në Itali për kurime të tjera, pasi mjekët kishin deklaruar se kaloi rrezikun. Ministri i Drejtësisë së Italisë çoi një avion për ta marrë. Dhe avioni erdhi në Rinas. Në Rinas na ndodhi diçka që unë e mora vesh më pas. Ish shefi policisë së Rinasit, i cili u vran Durrës më së naj, Gani Malushi. Ai ishte shefi policisë së Rinasit. Dhe ndonë se piloti i avionit i thoshte, ore ma lë se doktori nuk ishte vizë. U thoj me viza në atë kohë. Ma lë thoshte se e marun për sipër. Ti vetëm lëre të hypi në avion, se në Itali përgjigjem unë për të. A je vononja 3-4 orë, thëmë. Sa po avioni ngrihet, fatkeqësisht, Kleanthi Koçi pëson një komplikacion dhe ndron jetë. Vdekja e tij e papritur ngriti shumë pikpyetje dhe hipoteza në shtypin e kohës. Unë jam interesuar dhe kam lexuar aktin e ekspertimit të Italisë. Ishte me tërmend një vdekje vetëm nga zëmra. Plaga që ai kishte marrë në bark, s'kishte lidhje me... Kush i trembej Kleanthi Koçit dhe pse donin atë të vdekur? Pasi u bë avokat, ai pati pak çështje penale në dorë. Koçi kryesisht po trajtonte dosje që lidheshin me konflikte pronësie. Dhe kjo ishte pista kryesore ku aso kohe hetuesit janë fokusuar. Kishte 2-3 çështje të mëdha, një në Stamboll, në Turqi, me që mbaj mendun, një në Vlorë, me 2 mbiemra që unë i njihja kush ishin dhe si familje në Vlorë. Bëj fjalë për sa pasuri në ujë të ftohtë, mos gaboj. E këto ishin në përgjithësi, ishte edhe kjo edhe familjes Pazari këtu. Ishte shumë profesionist dhe mbrojtjet e tij kanë qenë shumë të argumentuara, me prova, me gjitha dhe pothuajse ka fituar gjitha çështjet që ka pasur. Si avokat, ai qëndronte larg simpative politike. Kleanthi Koçi i kishte shërbyer Nexhmi Hoxhës, por edhe Lekazogut. Ishte një njeri i njohur shumë mirë në qarqet politike, të cilat kur kishin nevojë e thërrisnin për konsulencë të 2 kratë, si majtja dhe e djatha. Edhe sot e kësaj dite, vrasja e tij mbetet ende mister. Në atë kohë, ishte një krim që të rënditi rënd mbar opinionin. Ishte i pari njeri i rëndësishëm i drejtësisë që ekzekutoi. Nuk i falej organeve të drejtësisë në atë kohë. Kam iden as këshire në vëndin djarje se nuk e ka bërë prokuroria. Basi dhe atë plumbin që ja gjetën ata mjekët,
deri vonë e ka mbajtur unë, domethënë as nuk e kishte policia fare atë. Ata që i thrisin profesor Kleanthi Koçit, asnjë prokuror, asnjë gjykatës, asnjë avokat nuk arriti të zbardhi vrasjen e këtij profesorit të tyre. Kjo është më ironike. Jo se nuk kishte njerëz që mund të jetonin në këtë fushë, kishte njerëz të aftë. Ideja ime është se nuk donin ta ngacmonin këtë si problem. Trazirat e 14 shtatorit të vitit 98 zhytën edhe njërë në kaos vendin. Prokurorët që po hetonin ishin marrë në mbrojtje, por kjo nuk ishte mjaftueshme. Njëri prej pjesëtarëve të grupit hetimor dhe familja e tij i shpëtuan mrekullisht një atentati. Bujar Imçi ish drejtori i hetimit të krimit të organizuar në prokurorinë e përgjithshme. Në derën e banesës së tij qëndronte i armatosur një roje. Ka qenë një prokurorët më të spikatur në atë kohë, kishte çështjet më të rëndësishme, ato të krimit të organizuar, ai kishte gjithë ngjarjet e rëndësishme të vitit 97 të krimit të organizuar. Më kujtohet ai ka bërë një verifikim spektakolar, duke marrë nga një ata të protestës së vitit 97 në Vlorë. Kishte rezultuar që vetëm pas një viti të gjithë ata ishin 100-200 të parët, po themi, 90% tyre ishin vrarë. Një mbrëmje nëntori në vitin 98, dikush edh një granat nga dritarja brenda banesës. Fati ishte me ta. Granata nuk shpërtheu. Tronditja ishte tepër e madhe për atë akt, që nuk kursente familjen dhe fëmijët e prokurorit. Ne tentuam të zhvillojmë një intervistë me Imçin, por ai nuk preferonte ta risilte në kujtesë këtë ngjarje të idhur të jetës së tij. Gazetari dhe studiuesi Roland Qafoku edh dritë mbi një takim që ka pasur ose kohë me Imçin pas ngjarjes. E maj mend ditën tjetër që ishte shumë i shqetësuar, i shpërfituar nga ajo që kishte ndodhur, se nuk ishte pak, nuk po pyes për veten time, thoshte, por për familjen. Në vend ngjarje u sekuestrua granata e pashpërthyer. Nuk dihet nëse pati ndonjë emër të dyshuari, por dihet që sot e kësaj dite askush nuk është akuzuar apo dënuar. Pista kryesore që u ngrit lidhej me çështjet që Imçi kishte në hetim. Ai ishte një prej prokurorëve për ngjarjet e 14 shtatorit 98 dhe kishte marrë shpeshherë kërcënime të hapura. Ishin përplasje drejt për drejt, edhe ishin përplasje të Sande Gjyqit. Nuk ishte problem, ai pa nderin Sande Gjyqit shante prokurorin. I thoshte kur dalun do të vras. Ato që e kanë realizuar kanë pas për qëllim që të godisin jo vetëm zotin Imçi, por të godisin një sistem tërë që i binte barra dashje pa dashje të hetonte zullumet e politikës. Më vonë, Imçi do të ngjitej deri në postin e zëvendës ministrit të brendshëm. Në vitin 2002, ai së bashku me drejtorin e policisë në atë kohë, Veli Myftari, do të arrestoheshin për ta ashtu quajturin skandalit tenderit të pasaportave. Imçi u akuzua për shpërdorim detyre e falsifikim dokumentash dhe shkelje të barazisë në tendera. Dhe nga protokollet përkatëse rezulton se unë nuk kam lejuar asnjë shkelje ligjore në këtë procedurë prokurimi. Në gjykatën e lartë, ai u shpall fajtor vetëm për akuzën e dytë. Imçi në një intervistë që do të jepte disa vite pas arrestimit, do të shprehej se akuzat ishin politike dhe se gjykata vërtetoi që nuk ishin shpërdoruar parat. Gjatë kësaj interviste, Imçi tha se njerëzit e Sali Berishës i hodhën granat sepse ai kishte kërkuar që ish presidenti i asaj kohe të paraqitej në prokurori për ngjarjet e 14 shtatorit. Ai ishte një viktim e politikës bashkë me Veli Myftarin, me sa i kam njohur unë si gazetar. Krimi në Shqipëri ka pasur shënjestër deri tani edhe njeriun më të rëndësishëm të sistemit gjyqësor, kryetarin e gjykatës kushtetuese. Metoda e sulmit ishte ngjashme me ato që kishin ndodhur edhe më parë. Femia Abdiu dhe familjarët e tij i shpëtuan mrekullisht një atentati me tritol në banesë pas ditën e 11 nëntorit të vitit 98. 21 vite pas ngjarjes, ai rrëfem për Top Story momentet e këtij atentati të frikshëm. Unë banes kisha një mik timin me bashortën e tij që kishin ardhur për vizitë. Për fatin e mirë tonin dhe të fëmijëve të mi, ne ishim vendosur në kuzhinën e banesës që ishte larg, disa metër larg në hyrjen kryesore të banesës, dhe krejt papritur u dëgjua një zhurmë mjaft e madhe.
Një sasi e madhe tritoli shpërtheu në derën kryesore duke shkatëruar thuajse tërësisht banesën. Dëme të shumta pati dhe të fqinjët e familjes Abdiu në një pallat pranë rrugës Myslim Shyri në kryeqytet. Më kanë larguar nga banesa, jam transportuar dhe kam shkuar e kam banuar për disa ditë rresht në banesën e vllajt në periferi të Tiranës. Këshilli i Ministrave kishte vendosur që ta ruante banesën e kryetarit të gjykatës kushtetuese dhe kështu kjo situatë vazhdoi duke e ruetur atë deri sa qesh unë deri në vitin 2004. Ngjarja ndodhi në sfondin e një klime politike të tensionuar. Vendi ishte në një fushat të ashpër për kushtetutën. Mazhoranca dhe opozita kishin ndasi të thella. Unë dyshoj më tepër ajo që një ngjarje politike për një arsye sepse në atë kohë unë isha shpalosur nëse flasim kështu me ide dhe mendimet e mia pro kushtetutës dhe së dyti sepse për referendumin e parshëm që kishte humbur për kushtetutën, unë kisha kisha shkruar kundër projektit që u paraqit atëherë nga zoti Berisha në atë kohë president. Shpërthimi në banesën e kreut të gjykatës kushtetuese ndodhte vetëm 2 muaj pas ngjarjeve të 14 shtatorit. Edhe institucioni që ai drejtonte ishte pushtuar nga ata që udhëhoqën revoltën me armë. U plaçkitën zyrat, u dëmtuan një pjesë e tyre, kishin hedhur dhe kishin lënë plaçkicit, edhe plumba, edhe gjoja, edhe materiale të tjera në shenjë revolte. Në deduksionin që bën shumë vite pas ngjarjes, Femi Abdiu e dyshime mbi disa dosje që ai kishte në dorë. Bëhet fjalë për çështje që lidheshin me konflikte pronësie. Në atë kohë, në atë javë, siç më vonë konstatova, vemre se ishin zhvilluar disa seanca gjyqësore për çështje delikate pronësie që lidheshin me vlera me shuma të mëdha e me avokatë të ndryshëm që kishin ardhur, kishin përfaqësuar ato edhe në gjykatën kushtetuese. Lidhur me ngjarjen, nuk është çuar para drejtësisë askush. Dosja do të psonte fatin e shumë ngjarjeve të tjera që kishin paraprirë. Ishte goditur kreu i gjykatës më të rëndësishme në vend, por shteti ishte i paaftë i thë dritë. Unë vija re një farë logështie, një farë mosbesimi të personave me cilët bisedoja për to. Punojnë të prokurorisë, deri prokurorisë përgjithshme. Deri të ish prokurori, i cili më kishte premtuar se do ta vështronte sipas kompetencave që kishte çështjen, por 2-3 muaj më vonë më informoi krejtësisht në rrugë personale, jo zyrtare, se çështja ishte pezulluar, është bërë një punë formale, është bërë një punë mbase edhe e pamjaftueshme profesionale për të shkuar deri në fund asaj ngjarje. Në rrethe të ndryshme kanë qarkulluar edhe emra autorësh, por kurrë nuk u formalizua një akuzë zyrtare. Identitetet e këtyre personazheve kanë shkuar madje deri në veshin e ish-gjyqtarit Abdiu. Provat nuk janë gjetur kur për fajsin. Herë nuk kam mungur rastet kur të përmendeshin si të dyshuar njerëz për të cilët unë nuk kam pas asnjë lloj dyshimi. Njerëz herë përmendin emra me lidhje politike, herë përmendin emra juristë që lidheshin me karrierën e punonjësve të gjykatës kushtetuese. Një krim makabër tronditi vendin në 19 shkurt të vitit 99. Vajza e prokurorit nga Vlora, Luftar Hyseni, Kozeta Hyseni, u gjete masakruar me gur në kokë në qytetin Studenti në Tiranë. Top Story ka siguruar nga dosja hetimore detaje ekskluzive dhe emrat e të dyshuarve që dalin në dritë për herë të parë nga kjo ngjarje mbushur me mister. Mbrëmjen e 18 shtatorit, rreth orës 23:40 minuta, një vajzë i thot shoqës së ngushtë të Kozetës në korridorin e godinës 25 ku ajo strehoi se dikush e kërkonte poshtë. E informuar nga shoqja e dhomës, numër 418, Kozeta del në balkon, por nuk shikon askënd. Ashtu siç ishte, zbret dhe nuk kthehet kurrë. Të nesërmen, në orët e para të mëngjesit, ajo gjendet e masakruar me gur në kokë,
pranë kinoklubit të qytetit Studenti. Ka qenë momente shumë të rënda. Unë kam marrë guximin atëherë, ja kam thënë, dhe kam parë se si një prokuror, domethënë kaq i fortë tek fëmia kputet, domethënë dorëzohet. I pari që u shoqërua për ngjarjen ishte Agim Karafili, me të cilin thuajse 20 vjeçarja kishte lidhje. Ky njihej si person me precedent penal. Ai deklaroi se në momentet e krimit ka qenë në banesën e tij. Alibin e konfirmoi bashkëshortja dhe prindërit e Karafilit. Ndaj tij nuk u ngrit akuzë. Agim Karafili nuk jeton më. Dikush e ekzekutoi vite më vonë. Në atë kohë, i dyshuar ishte edhe një person i identifikuar me emrin Dritan. Ai shoqëroi me një punonjës policie të quajtur Gëzim Ngelaj. Në një rast, Dritani i kishte dhunuar Kozetën dhe kishte tentuar ta përdhunonte. Siç konstatohet në një relacion të prillit të vitit 2005 në dosjen e timore, bie në sy fakti se asnjëherë nuk u çuan më tej veprimet për të identifikuar atë person. Edhe sot, Dritani është një person misterioz. Aso kohë, policia shoqëroi dhe një personazh të njohur të botës së krimit, Indrit Dulen nga Durrësi. Në dosjen e timore, ai përshkruhet si një person me rrezikshmëri të lartë. Ai ishte gjendur në qytet Studenti atë mbrëmje bashkë me 2 miqtë e tij, Dashamir K dhe Arjan Matoiti. Ky i fundit i ekzekutuar vite më vonë për çështje ende të panjohura. Ata i kishin shprehur dëshirën shoqes së ngushtë të Kozetës që me shoqet e dhomës të dilnin së bashku. Vajzat kishin refuzuar. Dule deklaroi se në momentet e ngjarjes kishte qenë në banesën e të fejuarës. Kjo alibi e tij nuk u vërtetua kurrë, pasi e fejuara nuk u mor në pyetje. Siç nënvizohet në dosjen e timore, Dule dhe miqtë e tij i japin të dhëna kontradiktore lidhur me lëvizjet e përbashkëta që ata kishin kryer në orët para dhe pas krimit. As ky ballafaqim nuk u krye kurrë nga grupi hetimor. Në dosjen e timore, përmendet edhe një fakt shumë i rëndësishëm lidhur me studenten që kishte njoftuar se dikush kërkonte Kozetën. Ajo është tetësja Mirela K. 12 ditë pas ngjarjes, Mirela u largua nga Shqipëria edhe pse ishte ende studente. Top Story ka mësuar se Mirela u kthye në atë vepër gjatë viteve të fundit. Ajo u pyet për ngjarjen dhe deklaroi se kishte dëgjuar që dikush e kërkonte Kozetën, por nuk e kishte parë personin. Edhe sot, ngjarja është ende e pasbardhur. Nuk dihet nëse ngjarja lidhet me detyrën e babait të viktimës si prokuror, por fakti është që personat e dyshuar kanë qenë njerëz me precedent të theksuar penal. Për të gjitha mosveprimet dhe dyshimet që çojnë implikimin e punonjësve të policisë në fshehjen e së vërtetës, babai i Kozetës i ka çuar letra ish-ministrit Fatmir Xhafaj dhe ish-zëvendës drejtorit të policisë Tiranë, Edmond Rizaj. Nuk dilin rrethana që goditja e vajzës kishte ardhur për shkak të funksioneve që kryente i ati i viktimës prokuror. Qindra student dhe aktivist dole në një marshim omargj në atë kohë ku kërkonin drejtësi. Mes tyre, në radhën e parë quhej studenti juridikut, Skerdilajt Konomi nga Vlora, një njeri që luftoi për drejtësi derisa krimi e ekzekutoi në mënyrë makabre, duke qenë sot i vetmi gjyqtar i vrarë nga dora e krimit. Në foton tjetër, ai shihet në një prej dhomave të qytetit Studenti me disa shok të afërt, mes tyre vllai i Kozetës, Elidoni, i cili sot është prokuror duke ndjekur rrugën e të Atit. Në 12 dhjetor të vitit 2002, një shpërthim i fuqishëm tritoli dëgjohet në banesën e kryetarit të gjykatës së Rrethit, Besnik Hoxha. Lënda plasëse ishte vendosur në derën kryesore të banesës. Fatmirësisht, nuk pati persona të lënduar. Edhe sot, ngjarja është mbuluar nga hije të forta misteri. Hoxha vijon karrierën si gjyqtar me plot akuza mbi shpinë. Ai mbahet mend si gjyqtari që nxori të pafajshëm gardistët Ndrea Prendi dhe Agim Lupo për vrasjen e 4 demonstruesve në 21 janar të vitit 2011 para kryeministrisë. Ai është një vendim i turshëm që kanë dhënë gjyqtarët e saj kohë. Edhe për herë të parë po ju a them juve që gjyqtarët janë ndarë 2-1 në atë vendim. Nuk kanë qenë 3-0. Një ka qenë për ankimimin që mbronim ne prokurorët të apelit. Dhe kam ndjerë trishtim të madh. Ishte data 30 shtatore vitit 2003. Shoferi gartës Genci Sina, si çdo ditë, ishte ngarkuar të shoqëronte familjarët e prokurorit të përgjithshëm, Theodoris Hollaku. Ishte shoferi familjes së prokurorit përgjithshëm, Theodoris Hollakut.
shoqëronte zonjën Zeqine Sollaku me fëmijët. Rreth orës 21 të mbrëmjes, mjeti tip Land Rover, që drejtohej nga 32 vjeçari Sina, me targa TR 1762i, ndodhej në bulevardin Dëshmorët e Kombit, përballë piramidës. Një taksi afrohet paralelisht. Dikush nxjerr një pistolet me silenciator dhe qëllon disa herë duke lënë të vdekur në vend. Bashkëshortja e kryeprokurorit, Zeqine Sollaku, sot gjyqtare, dhe vajza e tij nuk pësojnë asnjë lëndim dhe shtrënditje së madhe psikologjike. Ka qenë ditë e hënë, ora 9 e darkës, kur mua më bie telefoni i shtëpisë, më merr një kushërir i burrit tim, edhe më thot, ku e ke Gencin? Unë i thash në punë. Kur mbas 10 minutave, më merr prap xhaja i burrit tim, dhe më thot, ku ish Genci? Kur faktikisht ishte bërë publike në televizor dhe unë nuk e kisha parë që aty erdhi shkatrimi i familjes tonë. Më la me një djalë të vogël 3 vjeç. Pas krimit, autori largohet në këmbë nga vendngjarja. Pas, e ndjek edhe një vajzë që ndodhej së bashku me të në taksi. Prokuroria identifikoi si autor të krimit Altin Arapin. Ai u arratis drejt Belgjikës, ku jeton dhe sot. Arapi konsiderohej si një prej drejtuesve të ashtu quajtërës organizata Hakmarrja për Drejtësi. Unë nuk kam asnjë lloj përgjigje. Di që është ato fillimet e para thanë është hakmarrja për drejtësi. Unë konkretisht nuk u dënuha. Morëm burgim të përjetshëm, pa ata nuk ndodhen këtu. Ngjarja ka një emër autori, por sot e kësaj dite nuk dihen motivet. Genci nuk ishte shprehur kurrë shqetësim te familjarët. Fare, ja. Asnjë lloj problemi. Binte puna 2 herë, kush ashtu ne ça jemi rrogtar, jemi ça do na bëjnë neve. Bashkëshortja e Gencit bën një deklaratë të fortë, ku thotë se ngjarja ishte mesazh për kryeprokurorin Teodori Sollaku. Genci nuk ka pas probleme personale. Genci u vra prej prokurorit të përgjithshëm që i shërbente. Edhe s'kishte pse e vriste mes bulevardit ai me zonjën. Mund ta vriste fare mirë këtu ku ishte. Që këtu kuptohet prej prokurorit të përgjithshëm është vrarë. Mua më ka vrarë shteti. Për të tjerët se s'kishte as hak as gjë kujt. As vë, as trafikoj fëmijë, as drogë që i thonë saj. Vetish kryeprokurori nuk e ka komentuar kurrë në media ngjarjen. Ai nuk ju përgjigj as kërkesës së Top Storyt për një intervistë. Familjarët e Gencit thon pas 16 vitesh se ish kryeprokurori Sollaku nuk pati vullnet për t'i shkuar deri në fund zbardhjes së krimit. Një herë ka ardhur Sollaku sa asgjë, në 5 minuta iku. Nuk më ka ndihmuar. Unë thjesht ja kam lënë drejtësisë, drejtësia tha do ta zbardhë ngjarja, deri më tani nuk më ka komunikuar gjë dhe nuk ka zbardhur gjë. Edhe pse Genci ishte punonjës i Gardës së Republikës dhe u vra në krye të detyrës, për të nuk është dhënë statusi i dëshmorit të dheut. Unë shtetit i kërkoj vetëm këtë, të më vendos statusin e dëshmorit që i takon. Thjesht të vire drejtësia në vend. Ky është mesazhi i Albanës, një nëne që ka rritur e vetë me djalin. Ai ishte vetëm 3 vjeç e gjysmë kur Genci u vra. Djali e vuan shumë. Në çdo moment që shikon, dëgjon, e jepnin televizionet atjere, sa ka qenë shumë i vogël dhe vinte, siç duket shikonte reagimin tim të fytyrës, e thoshte mami nuk është gjaku i babit ai, është gjaku i atij të keqit që vrau babin. Llogaritë ka qenë 3 vjeç e 2 muaj. E kam këtë goshën të djallë. Në zekin arrit të qatë, i kom nej të afer, qante, të rrit të shku më shko alë. Kaluaj po mos nuk harroj dhe të shkoj afer se të në bëritet pa faj.
Në janar të vitit 2006, një sasi tritoli shpërthe në derën e banesës së gjyqtarit të rrethit, Artan Çupi. Unë që duke fjetë gjumë bashkë me familjen time, bashkëshortën dhe 3 fëmijët e mi. Jetoj në këtë parlament këshilli në pallat, në katin e 3. Dëgjoj një shumë të fuqishme. Jam zgjuar nga kjo prisëm dhe në instinktive fillimisht jam drejtuar për tek fëmia i vogël, tek 2 fëmijët e tjerë që ishin në kuzhinë. Ngjarja nuk pati pasoja në njerëz, por vetëm dëme të shumta materiale. Dukej se autorët kishin si synim të jepnin një mesazh për gjyqtarin. Ngjarja nuk u zbardh kurrë. Çupi ka tërhequr vëmendje në veprimtarinë e tij si gjyqtar. Në vitin 2013, Prokuroria e Rrethit dërgon një ankesë në Këshillin e Lartë të Drejtësisë ndaj Çupit. Aty, theksoi se gjyqtari kishte shkelur ligje në shumë raste gjatë vitit, duke dhënë masa të lehta sigurie për personazhe të botës së krimit. Qofse hyn pazare, qofse premton palishmëri, goditjet mund t'i kesh të pranishme. Disa muaj më vonë, në korrik të vitit 2006, historia përsëritet. Këtë herë në qytetin e Thierit. Familja e gjyqtarit Pirro Sota kaloi momente paniku pasi një sasi eksplozivi shpërtheu në derën e banesës. Ngjarja nuk pati pasoja në njerëz. Tronditja ishte e madhe tek gjyqtari, që me sa duket, dikush donte t'i jepte një mesazh. Ngjarja mbeti e pasbardhur. Çdo njeri që i ndodh një gjë, qoftë qytetari thjesht, po aq më shumë zyrtari i lartë, do përpiqet përveç se kolegët e tyre që do hetojnë, do përpiqet dhe vetë të marrë verse nga erdhi. Dhe jam i bindur që shumica e njerëzve që janë gjallë, që i kanë mbijetuar këtyre gjërave, e kanë arrit që të kuptojnë se nga i ka ardhur. Pirro Sota është gjyqtari që ka pranuar disa kërkesa për ulje dënimi nga Fatmir Kajolli, një personazh i dënuar nga drejtësia italiane për organizat kriminale dhe trafik droge. Në mars të këtij viti, Sota është paditur nga policia e shtetit, pasi liroi nga burgu një zyrtar të bashkisë Mallakastër që kishte goditur me gur në kokë një efektiv të uniformave blu. Disa vite më parë, Sota liroi presidentin e ekipit të Bylisit, Besnik Kaplanaj, i cili dhunoi me sende të forta një zyrtar të Federatës Shqiptare të Futbollit. Ndaj Sotës, janë depozituar edhe ankesa të tjera në KLD për dhënien e masave të lehta për persona të arrestuar me armë. 5 muaj më vonë, drejtësia pëson një tjetër tronditje. Këtë herë, radha ishte e gjyqtarit të Lezhës, Jak Ndoka. Në muajin dhjetor të vitit 2006, ati vendosin një sasi eksplozivi në automjetin e tij. Fatmirësisht, nuk ishte pasoja në njerëz. Unë kryj një detyrë shtetërore dhe mendoj që kryj me shumë rigorozitet. Kjo është diçka që është dhënë për shkak të detyrës. Unë nuk kam asnjë mosmarrëveshje me asnjë qytetar të Lezhës. Kemi nga gjithë llojet e sallatrave në këtë histori të dëmtimit, domethënë të njerëzve drejtësisë. Ka shumë raste që mund të jenë për hir të paganësisë vendimeve të dhëna, për hir të premtimeve të pambajtura. Emri i gjyqtarit Ndoka u dëgjua në procesin për tjetërsimin e pronave tek Rana e Hedhun. Në atë proces, ai pranoi kërkesën e prokurorit të çështjes për pushimin e disa akuzave ndaj kryebashkiakut të atëhershëm, Fran Frogaj dhe zyrtarëve të tjerë. Në janar të vitit 2007, një sasi tritoli shpërthe në derën e banesës së prokurorit Shkëlqim Sina në Fier. Ngjarja aso kohe u hetua në pistën që lidhej me detyrën e prokurorit. Njësoj si sulmet e tjera, edhe ajo ngjarje mbeti e pasbardhur. Sina nuk është ndonjë emër i përfolur, edhe pse shpeshherë është parë me dyshim lirimi disa personazheve me precedent penal në Fier. Ato që nuk e kanë humbur afatin e parashkrimit, duhet të jenë objekti i punës prokurisë posaçme ndaj korrupsion, sepse arrim të ndajmë pjesën e dëmtimit për hir të funksioneve me pjesën e dëmtimit për hir të kolegëve që kanë abuzuar me detyrën e punonjësit drejtësisë, për mua. Po në janar të vitit 2007, gjyqtarja e Fierit, Irena Meneku, i shpëtoi mrekullisht një atentati brenda institucionit.
një person hyri me armë brenda gjykatës dhe ju drejtua Menekut. Në atë moment, ndërhyri Roja Gimgjoka, i cili mbeti i plagosur nga të shtënat. Gjyqtarja nuk pësoi asnjë lëndim. Meneku është një gjyqtare e cila nuk është përfolur për çështje të dyshimta. Në mars të vitit 2007, gjyqtari i Thjerit Skënder Damini mbetet i plagosur në një atentat. Ngjarja u hetua si sulm për shkak të detyrës. Mundet që goditja ndaj tyre mund të ketë ardhur dhe për një raport jo të drejtë me drejtësinë, ose me detyrën që ata bënin. Ai u vu në qendër të presioneve të opinionit publik, pasi ishte një nga 3 gjyqtarët që mbështetën prishjen e vendimit për dënimin për jetë të Dritan Dajtit, autorit të vrasjes së 4 policëve në vitin 2008 në Durrës. Ky vendimin e Dritan Dajtit nuk e ka marrë vetë. E ka marrë me atë të gjykatës së apelit të Vlorës. Pra kanë qenë turp gjykues. Gjatë një kontrolli blic të policisë, pas atij vendimi, gjyqtarët u gjetën në banesë 17.000 euro kesh, të fshehura mes rrobave, si dhe disa municione. Në janar të vitit 2008, një shpërthim i fuqishëm tronditi familjen e gjyqtarit Liradin Lila me banim në një pallat pranë liçenit në Pogradec. Lënda plasëse ishte vendosur në garazhin ku Lila mbante mjetin e tij. Fatmirësisht, nuk pati asnjë të lënduar. Duket se autorët kishin qëllim dhënien e një mesazhi. Emri i këtij gjyqtari troqi vëmendje në vitin 2016, kur dha dorëheqjen nga detyra para se t'i nënshtrojë procesit të vettingut. Është data 9 shkurt e vitit 2008. Pas një dite normale pune, antari i gjykatës së lartë, Ardian Nuni, po i drejtoi banesës së tij te komuna e Parisit. Ishte ora 21:00 kur një person ju ofrua dhe qelloi 2 herë me pistolet ndaj tij. Nuni mori një plumb në këmbë dhe një në shpatull. Fatmirësisht, ai mbijetoi. Nuni ishte një personalitet, dhe me thënë atë kohë, njëri i papërfolur në kuptimin e zbatimit ligjit korrektësisht. Ka qenë duket për jetën e tij personale, nuk ka të bëjë me veprimtarinë e tij si gjyqtar. Në vitin 2011, kërcënimet shtrinë edhe të avokatët. Në datën 9 shkurt, avokati Genz Gjokutaj konstaton poshtë mjetit të tij një pako të dyshimt. Ai thërret me njëherë policinë dhe forcat xheniere, konfirmuan se bëhej fjalë për eksploziv. Ky është niveli i shoqërisë shqiptare. Nuk e kuptojnë se ç'është roli i avokatit. Që avokati kryen një detyrë, afron një shërbim. Dikujt i duket se kur ja ka bërë avokati. Avokati ja vetëm afron shërbimin. Ngjarja nuk u zbulua kurrë. Gjokutaj ishte në qendër të opinionit publik atëherë, pasi përfaqësonte biznesmenin serbo-bosnjak Damir Fazlić, i akuzuar për pastrim parash, trafiqe dhe evazion fiskal. Ai përflitej nga opozita e kohës si lidhje afërt e kryeministrit të atëhershëm Berisha. Ka më pak avokat dëmtuar se sa gjyqtarë prokuror. Vetëm 2 raste kemi avokat. Kjo tregon që avokatët janë përshtat mirë me sistemin e mbrojtjes së klientëve të tyre. Dhe kanë qenë korrekt dhe një pjesë të tyre kanë qenë korrekt në komunikimet okulte ndërmjet të palëve që kanë prodhuar korrupsion në Shqipëri, në gjysor. Në 22 mars të këtij viti, Elbasani u trondit nga një atentat i tipit mafioz ndaj avokatit Ravik Gura. Ai po konsumonte një kafe në një lokal në qendër të qytetit. Rreth orës 19:15 minuta, një person me kapele i afrohet dhe e qellon me pistolet me silenciator pas koke. Ngjarja nuk u zbardh kurrë. Gura ishte përfaqësues i personave të njohur të botës së krimit në Shqipëri, si pjesëtarët e fisit Çapja në Elbasan dhe Emiliano Shullazi në Tiranë.
Disa muaj pas vrasjes avokatit Gura, vendi do të tronditej sërish nga një krim me metoda mafioze. Më 1 nëntor, pas mesditës, prokurori Arjan Ndoj po trekonte në një lokal në zonën e plazhit në Durrës. Ai shoqërohej nga shoferi Andi Maloku dhe i forti sukthit, Aleksander Lao, i njohur me emrin e dytë si Pëllu Muarremi dhe pseudonimin Rumi. Nëse ti merr ha një drekë, ikën pasaj me një kriminal, nuk po them kriminal, po një person që ka probleme me drejtësinë, kjo nuk është normale. A imagjinon Giovanni Falconen me makinë tikte apo Pierluigi Vinjen? Po nuk ndodh. Pasdite, ata u nisën drejt Tiranës. Te mbikalimi i Shkozetit, një mjet tip Benz afrohet paralelisht me veturën e prokurorit dhe 2 persona hapin zjarr me breshëri. Ndoj, Rumi dhe Maloku plagosen rënd. Ky i fundit ndron jetë pas disa ditësh në spital. Atentati ndodhte vetëm pa kohë pasi prokurori ishte identifikuar nga kryeministri si një prej njerëzve të drejtësisë në grupin Kap çfarë të kapësh para vetingut. Po kjo nuk është një gjë normale. Tani që të thuash ma bëri Edi Rama, se tha jo po kështu nuk. Po hyre në kontakte, po hyre në marrëveshje të tilla që nuk janë ligjore me ato të cilët ti ke për detyrë për të hetuar, prit nga ato që goditje të tilla do kesh. Ndoj ishte akuzuar dhe nga avokati Ilia në Durrës se kishte pajtuar 2 persona ta dhunonin pas një debati në sallën e gjyqit. Thoshte, sipas Ilis, unë e takova më pas, që ai i ka nxitur këta, meqense Ilia kishte pasur një shkëmbim replike me të. Aleksander Lao, apo Rumi, i ndodhur në mjet me prokurorin, është një personazh i njohur i botës së errët. Ai është akuzuar nga biznesmeni libanez Fadi Mitri, si personi që e dhunoi dhe kërcënoi të lindë Shqipërinë në shtator të vitit 2016. Mitri ishte duke ndërtuar te Gjiri i Lalzit një resort turistik me vlerë $450 milion. Pretendime mbi truallin kishte edhe një person që përfaqësohej nga avokate Ilderina Ndoj, pikërisht bashkëshortja e prokurorit Arjan Ndoj. Më thonë që nga pikpamja profesionale nuk është se është kështu, nuk është peshë e lehtë. Është djalë që merr vesh nga zanati që bën. Zakonisht këta ku nuk janë korrekt me ligjin bën shumë të rrezikshëm. Interesant është fakti se bashkëshortja Arjan Ndoj kishte marrë dhurat 196.000 metra katror tokë në Durrës. Njerëzit e drejtësisë duhet kuptojnë që nuk mund të jenë edhe prokuror dhe avokat në të njëjtën kohë. Nuk mund të jenë domethënë edhe sotir dhe sefer. Duhet të zgjedhin. Fakti më kompromentues në gjithë këtë histori ishte dosja hetimore e ekzekutimit të gjyqtarit Skerdilajt Konomi në vitin 2011 në Vlorë, e cila u gjet në mjetin e prokurorit. Alibia e tij është se studioja ligjore e bashkëshortes ka ofruar konsulencë ligjore. Për pronat e Gjirit Lalzit, çdo dosje që hetohet, asnjëherë nuk quhet e finalizuar, sepse çdo gjë është e lidhur me gjëra të tjera. Është e lidhur me hipotekën, është e lidhur me pushtetin lokal, është e lidhur me falsifikime, është e lidhur me abuzime, është e lidhur me konflikte civile brenda familjes, është një oktapod. Skerdilajt Konomi dyshohet se u vrap pikërisht nga mafja e pronave në Gjirin e Lalzit, ku ai kishte fituar betejën në gjykat për pronësinë mbi 275 hektar tokë trashëgimi. Çështja është ende pezull në gjykatën e lartë, ku pasardhësit e Azmit Toptanit kanë bërë rekurs. Dosja e vrasjes së Konomit, përfshirja e prokurorit Ndoj dhe të fortit të Sukthit në çështjet e pronave në Gjirin e Lalzit, kanë orientuar hetuesit të ulëmtojnë drejt një skeme gjigande mafioze në trojet bregdetare. Mesazhi është i qartë me ekzekutimin e Konomit 8 vite më parë, i cili u pa live në televizion teksa jepte shpirt pas shpërthimit në makinë. Komunikova në parim me prokurorët e krimeve të rënda dhe i thash, a kemi në dhënë, a jemi afër autorëve? Më thanë deri tani nuk kemi asnjë dhënë, pavarësisht punës që po bëjmë. Dhe nuk jam ndier mirë, me thënë drejtën, sepse nga njëra anë ishte ekzekutuar një gjyqtar live, nga ana tjetër politika që drejtonte organet ligjzbatuese, donte qetësonte situatën, duke thënë që kemi prova, jemi afër autorëve. Sot, vija bregdetare e Gjirit Lalzit është pushtuar nga vilat e njerëzve të rëndësishëm të politikës, drejtësisë dhe siç kemi parë, edhe nga njerëzit e krimit të organizuar. Atentatet e trajtuara në këtë dokumentar ndaj njerëzve të drejtësisë kanë disa të përbashkëta.
Shumica e tyre janë ndërmarrë me tritol për të realizuar atentate njësoj si Falcones. Është elementi që grupet kriminale mafioze përdorin për të ushtruar presion. Gjyqtari mund të ekzekutonte tek dera e shtëpisë. Mjafton me një armë, zjarri dhe mundet. Aty ishte demonstrimi i hapur që u ekzekutuar në mënyrë të rëndë, siç janë ekzekutuar, ju e dini, në Itali, fundi viteve 80, mesazhet kanë qenë forta. Edhe pse kontrollonin sistemin e drejtësisë, interesant është fakti se si prokurorët nuk kanë zbardhur asnjë prej plagosjeve, atentateve, kërcënimeve dhe vrasjeve. Kjo është një gjë që nuk të jep argumenta për të thënë që këto njerëz u goditën për hir të funksioneve që kryenin, apo u goditën për rrethana të tjera, për ngjarje të tjera. Kontaktet e disa prej tyre me njerëz të botës së errët apo dosjet e korrupsionit kanë treguar se një pjesë e mirë e tyre janë sulmuar pikërisht për këto arsye. Procesi vettingut i eliminoi një e nga një dhe tregoi se ata nuk ishin prokuror si Falcone. Politika duhet ta kuptoj se çdo thot të zgjedhësh një prokuror dhe çdo thot të zgjedhësh një gjyqtar. Janë figura që duhet menduar mirë kur vjen njerëzit. Nuk mund t'i marrësh nga rruga njerëz që s'kan asnjë lloj kulture personale herë. Se po s'pate kulturë personale, kulturën profesionale s'ke ku ta vendosësh. Ne kemi 300 policë të vrarë, do të policët kanë qenë atje në ballë, duke luftuar me armë krimin dhe kanë mbetur 300 viktima, dhe nuk është pak, është shifër jashtëzakonshme. Dhe s'kemi as prokuror dhe as një gjykatës të vrarë, do të për çështjet që ata që totojnë. Kjo është ironike. Kjo do të thotë që drejtësia nuk e ka luftuar krimin organizuar. Drejtësia shqiptare ka pasur dhe ka shumë njerëz që janë përballur me krimin. Disa prej tyre kanë sakrifikuar shumë, siç treguam në këtë dokumentar. Por më të shumt janë ata që kanë abuzuar. Nuk kemi akoma, dhe kjo është fati mirë, nuk kemi akoma të pastër ekzekutime nga grupet e strukturuara mafioze, kriminale, për hir të funksioneve të një gjyqtari dhe të prokurorit. Pastër, fare. Në nësfondin e një debati të gjerë publik që prodhoi atentatin ndaj prokurorit Ndoj dhe ashtu quajtur reaksion kundër grupit të njerëzve të drejtësisë të etiketuar KCK, një tjetër atentat është regjistruar. Mesnatën e 24 nëntorit, duke u gdhir data 25, në Shkodër, i është vënë zjarri automjetit të gjyqtarit të rrethit, Andri Ymeri. Gjyqtari do të deklaronte pas krimit se ngjarja lidhet me detyrën. Patjetër, nëse kam qenë në objektivi për shkak detyrës. Ymeri është përfolur disa herë për korrupsion. Rasti më flagrant është ai viti 2014, kur u denoncua nga emisioni investigativ Fix Fare, pasi së bashku me gjyqtarin Ken Dhima kishin marrë 2.000 euro rishfet. Top Story u përpoj shtith dhe dritë mbi disa ngjarje kriminale që kanë goditur zyrtarët e sistemit të drejtësisë. Një pjesë e tyre janë goditur nga krimi, pasi kanë favorizuar bandit dhe mafioz. Disa të tjerë janë vrarë për shkak të detyrës. Ata nuk janë si Falcone dhe as si Borsellino, sepse atentatet ndaj tyre janë pa autor dhe mbështillen nga misteri.